Kthyer në studion ton, në këtë pjesë do të flasim për një projekt filmik me regji të Andi Delianës në bashkëpunim me Qendrën për Kërkime Hapësinore në Francë, i cili mbart një titull të pazakont që ngjall kurrieshtje My Mother is a Cosmonaut, pra një mision hapësinor shqiptar. Por, nëse kupton kohën kur zhvillohen ngjarjet, një periudhë kur ishte e vështirë të dalloje të vërtetën nga gënjeshtra, kur nuk dinim ku ishim apo ku shkonim, zbulon se filmi prek një anë shpesh gati të pafolur në filmatan ose që është pak e trajtuar siç është komunizmi. Ka patur disa filma nga regjizorë të njohur, por pak në fakt numërohen me gishta nga kjo periudhë. Në thelb kemi të bëjmë me një mision të gënjeshtër i cili bëhet shkas për një intrigë midis funksionarësh të regjimit në grahmat e fundit. Sot sigurisht për të na rrëfyer diçka më tepër rreth këtij projekti, i cili në fakt kam muaj të tërë që ka nisur, e kam takuar Andin këtu në rrugicat dhe në korridoret e RTS-s teksa kërkonim ambiente bashkë me drejtorin e fotografisë që ti përshtateshin kohës komunizmit. I keni gjetur, mirë se erdhe Andi Delian. Mirë se u gjeta. Sa erdhe mas. Kënaqësi që të kemi këtu, sigurisht ty sot ka ftuar Anajti, duhet të ftonte ai. Jo, ftesa është e Anajtit, vërtet, po bashkë kemi edhe një histori. Më të lidhëm me filmin. Në fakt, që është e këndshme gjithashtu. Në fakt, Andi ka kohë, shumë kohë që po merret me këtë projekt dhe sigurisht tani duke se të gjitha pjesët e tij kanë mbritur në gati në finalizimin e këtij puzzle-it të madh, sigurisht vetëm para pak kohësh ne pam disa personazhe vërtet të rëndësishëm të kinemas botërore, të cilët ishin pikërisht të ftuarit e Andit si pjesë e këtij produksioni filmik, pra ne mezi po presim që të vi filmi, se sigurisht ka sjell një seri aktorësh dhe personalitetesh, nga drejtori i fotografisë, aktor super të njohur, pra unë nuk e di, po besoj që këtë herë i kem mbledhur të gjithë forcat e tua. Ndoshta mund ta konsiderosh projektin tënd filmik më të madh deri tani? Realisht jam marrë me projekte të tjera, por sidomos regjisor si skenarist, është e aparku. Mendoj që kam kaluar çik saqet e asaj që kam bërë deri më parë. Kështu që është e vërtetë ajo që thua. Okej. Po, besoj që po. Pra je ke projektin tënd më të madh. Deri tani po. Dora, unë ftova me kënaqësi Andin në studio, sepse përveç që gëzoj një respekt shumë si profesionist, por që është një djalë i cili hera herës vjen në Shqipëri, sepse nuk jeton këtu prej vitesh dhe shumica besoj që e njohin nga The Perfect Gangster, nga Gjona Lite i famshëm, që e soli Andi dhe i shkliu të gjitha televizionet, rjetet, portalet, do më thënë i bërim, i soli më brapsh dhe njëherë. Dhe nga ana tjetër nuk njohin këtë anën ti ashtë të bugrë artistike që përfaqëson dhe si njëri, po dhe si profesionist. Kam derin që ta intervistoj sot, sinqerisht, sepse mendoj që është një nga figurat që... Njërja sot. Lërja sot. Dhe lërja aty ku mendoj që shumë dhe pytje dhe duhet. Êshtë i mirë dhe. Pare se të futën tem, dua vetëm të japë një hapësirë të shkurtër publicitare sponsorit ton, një spot dhe rikëthemi direkte në studio. Dhe t'ja japë. Do t'i referohem njërë me disa pytje që Fjodora mund të quen të hapura në gazetari, por që si e gjete Shqipërinë, Andi? Sarvara. Shqipëria ndryshonë. Çdo vit që vi, çdo herë që unë jam në Shqipëri, si besoj kushdo që lëviz, shikon ndryshime. Nuk është Shqipëria para 10 viteve, para 20 viteve, para 30 e tjera, tjera. Ka ndryshime, shumë gjëra janë për mirë, dhe me realitetin. Tirana nuk është qyteti që kemi njohur dikur, ka rrugë shumë të mira, ka një lifestyle, mendoj unë, më të mirë. Është një qytet që po merë formën e një qyteti kozmopolitan, prapo në quaj gjithë mirë këtë. Sigurisht me problemat e vetë dhe faturën që du të paguash. Të është një qytet madhë, të thotë më shumë stres, të thotë më shumë regula, për ata që nuk i kuptojnë këtë, sigurisht është kokëqarje, po duhet të mësohen. Unë e shohë për mi. Po për qëfar nuk ka ndryshuar? Qëfar nuk ka ndryshuar? Ka gjithmonë një besoj, ka një aspekt tipik në mënyrë si njerëzit mundohen të konceptojnë, e themi, të ardhmen e vetë. Dukë sikur gjithmonë vjen ai refreni, sikur s'ka shpresë, u ka diçka që nuk shkon. Ky është realiteti. Shqipëria është vend i vogël. Resurset e ka të pakta, duhet bërë me aq sa jepet. Disa e zgjidhin duke u larguar nga Shqipëria, disa duke qëndruar. Ndërkohë jeta vazhdon, do të jetuar çdo moment. Kështu mendoj unë. Po flitet sikur ka pak probleme me stafin. Gjithandaj ankohen njerëz për staf tek. Ishte vështirë që gjej bashkëpunëtor kësaj herë kur erdhe para. Ai kanë pas shumë vështirë, mendoj që kjo është vërtet.
ka mungesa, është vërtet. Njerëz kanë ikur. Është më vështirë diës njerëz që janë vërtet top level, nivel profesional. Ku gjendi këtë të duhet, po gjithmonë kompromise. Ndonjëherë është okay, ndonjëherë nuk është okay. Që mendoj që ajo që thuat është e vërtet. Mungesa staff, mungesa individëve përgatitur. Është vërtet, në fakt, një pjesë e madhe të gjithë atyre që janë marrë me dhe pjesën e produksionit filmave, që janë një grupi madhë të rinjë, të cilët shoqërojnë këto produksione, përgjithsisht të kohë, është e vështirë që t'i gjesh, por në të njëjtën mënyrë që t'i kesh në terren gjatë xhirimeve të tjera të tjera, dhe kjo është pjesa që bën më të vështirë, se sigurisht ata janë një ndihmës shumë e madhe, ky kast të rinj që shoqëroi një produksion filmi. Andi, sa vitet u bën që po merresh me këtë film? Domethënë që u ka nisur skenari i ti, misioni në Shqip, por nëna ime është një kozmonaut. Po, është. Në anglisht. E vura misioni sepse sikur në Shqip titulli që është në anglisht. Në anglisht është shumë ekzotik. Po. Edhe mbetet, ka qelluar. Kurse në Shqip, ti kuptoj që mund jo aq mirë. Ndaj dhe Androva emrin e vura misionit. Duhet të përshtatim këtë vend që kemi thënë. Nëse tregu tipik i joti nuk do të jetë pikërisht Shqipëria, pavarësisht se po xhirohet këtu, por filmi sa kohë u bë që Po kam vite që merrem. Pikërisht prandaj po bëj shumë kohë. Faza e parë është researchish. Fillojm nga një ide e caktuar, ku duam të shkojmë, çfarë duam të tregojmë. Sa vite ke nisur këtë skenë? Ka qenë nga 2016-2017 që kam pasur si ide, që kam filluar bërë kërkime, kam parë arkiva pa fund, jo vetëm në Shqipëri, jam marrë me... kam quar, dhe më thënë, ide të lestare, kam quar në festivale, kam quar dhe në njerës që kam kontakte. Një nga këta është David Fonkino, që është shkrimtar dhe realizator në Francë, që më dha një shtytës në fillim. Më thënë, kam viti që merem, dhe kohët e fundit, skenariu po që në një formë të përshtatur me bugjetet që kishim. Fonkinos është një super shkrimtar, në fakt, nuk e dija që ishte marrë me skenarin e... Nuk është marrë me skenarin, ja kam dërguar, unë kam mik të ato. Është vërtet një... E kam mik të mirë. Shumë interesant. Dhe i mora një mëndje, duke pasu që është një mëndje vërtet në herë. Pre mëndje sa ti u bëri pjesë edhe e qëndrës për kërkime hapsinore në Francë? Jo. Nga si mbritë të deri? Jo, me ato kam folur vetëm për narracionin, kam folur edhe në parim për personajet, dhe këtë motivin e jetës në ngënjeshtër. Këtu ndalon biseda me Fonkino. Pjesa tjetër është një mik i ngushtë, i mirë, regjisor, shumë i njohur në New York, quhet John Gallagher. Johnny në vërtet kishte në mend të rimerrte skenarin dhe të bënte punime. Ai fatkeqësisht vdiq para vjet mos ka bën nga pandemia, nga Covidi. Edhe ishte lajmi i fundit që ka marr nga një njerëz ato ditë dhe i fundit që kaloi një mesazh tek answering machine tek sekretaria telefonike e atij është zërim para se të vdesë. Është një çuditshme rrallë, domethënë. Fatkeqësisht, domethënë do kisha dashur që ai kishte poja që filloi dhe nuk ka rritë do të vazhdojmë me mos skenarin e marrëm me njerëz të tjerë pastaj. Më thënë, për të këthyre të një bisedës, pyetis në ndë që sa kohë ka që... Skenaret që janë komplekse kërkojnë shumë kohë. Pse zjodhe këtë si fabrë? Qëfar të zjodhe diçka për në vete s'ka më shumë? Okej, pyetja falemderit, sepse kam shumë për tëmë, do më dojnë të mbaj sa më shkurt. Ka disa gjyra personale në atë fabullë, që është... Unë kam pasu njëri familjes, që ka pasu probleme me sistemi, ka që një nivel shumë të lartë në atë me nomenklaturën, një ditë bukur duke në qakullimi, unë pyesa familjen dhe ku është filane? Ka vdekur? Jo. Ku është? Nuk është këtu. Ka që mërë se përgjigje, ishte që gjërë shumë që nëshë dhe qikoj atë. Unë kam qënë, më thëmë, para adoleshen dhe jo, kam duke në qënë i vogël fare. Ku ka ikur e, dhe pasaj e shikojnë moshën 16 vjeqë që këtë nga internimi. Më thëmë, po të këtë një vdekur, po të takon. Ashtu du, tamam. Kam qënë shumë i abitur dhe më ka datë, marks me, më ka shënju shumë në memorje. Dhe edhe për mirë, se jeta kështu është, ka të tila gjëra dhe që mbelen bres. Është një omazh, le themi, i kësaj periu tjetës time, le themi, ka dhe gjëra të tjera. Jeta, le themi, e njerëve që studiojnë hapsirën dhe kërkojnë të shkojnë, të eksplorojnë hapsirën, kanë një, tregojnë një kuraj të jashtë zakonshme. Kam qenë fëmi, tërë njerëz të mi përfshirë dhe personat që përmenda kanë studiuar në Bashkimin Sovjetik një pjesë të tyre, përse kanë qenë në Itali, vende të tjera, dhe kam një kulturë të veçantë. Dhe kam qenë shumë të fascinuar ata, mbi hapësirën, dhe unë kam qenë i vogël, dëgjoja bisedat e tyre, dhe më ka fascinuar shumë. Dija të gjithë plejadën e kozmonautëve rusë, edhe amerikanë, për së të mos të rusëve, kështë një admirim të gjithë zakonshëm. Ato marke ke në film. Është, ja mund, më thënë i fërmërim me ato gjërat e mija. Dhe kjo lloj fantazie që mbase për dikë është jo e rëndësishme, e pa interes, për mua ishte, dhe disa të bëjë një omash,
të njërë të kësaj periude që kam jetuar në atë kohë. Kur komunizmi njerëz se flisin për gjëra të tjera, i madh më fliste vetëm për hapësirën, për këto gjëra, jo se ishte specialist. Dhe ishte i fascinuar si pjesë e tij e familjes, edhe gjente një mënyrë për gjetë një koneksion me mua. Ka qenë çike vështirë relacioni baba fëmijë, sidomos në adoleshencë. Në periudhën e komunizmit ka qenë një gjë, gati kanë qenë të rënd prindrit tan, nuk ishin ato qasje që kemi ne tani kërshi fëmijëve dhe këtë lloj psikologjie që po rritemi pas 90-s. Pra, copëza të vërteta, ndonjë që njohim ne se pas pasur prindrit që flasin për hyjet. Nuk e di. Mendoj se kalon brez. Copëza të vërteta me trillimet e mendjes së një regjisori, nga copëza që lidhen nga fëmijëria, nga rinia jote e hershme për t'i ngritur në një skenar të tërë. Në fakt, kush është misioni? Sepse duke qenë se folëm pak për periudhën e komunizmit dhe për faktin se sa pak janë prekur këto lloj temash në filmat tanë, ose çfarë ngjarjesh janë që prekur? Po marrim këtu për shumë Parullat, apo po marrim Mao Tse-Dun, apo marrim disa nga momentet që kanë trajtuar regjisorët njohur shqiptar për pjesën e ish-komunizmit. Filmi jot, çfarë synon të sjellin në vëmendje nga kjo periudhë e diktaturës? Dhe e dyta, a jeti një nga ata regjisor apo personazhe që mendon që duhet të rikthejmë gjëra të tilla akoma në vëmendjen e njerëzve për të mos humbur atë memorien kolektive, pra për të mos e zhdukur fare atë faqe nga jeta jonë nëpërmjet filmave dhe po themi shfaqjeve artistike, veprave artistike? Po ta fillojmë me titujt që përmendë, Parullat, Mao Tse-Dun. Ka dhe filma tjerë. Ka, ka. Po, këto më erdhën për momentin në mendje, por nuk ka shumë faktikisht nga periudha e vendit. I vlerësoj si filma, sidomos Parullat, ka qenë një film që unë e kam parë rastësisht jashtë dhe më ka pëlqyer. Po gjithashtu edhe filmi tjetër që ka patur Giovanni me çiklistët, i filmi nuk më kujtohet titullit. Ka më dot ato. Po edhe është një film i shumë interesant, është ai në momentin e ndrimit të sistemeve. Po gjithsesi janë filma pra që marrin këtë shkas. Filmi jot, çfarë sjell nga kjo? Nga kjo periudhë, çfarë misioni, çfarë mesazhi, çfarë ngjarje? Jam munduar ta trajtoj si një histori universale, jo si thjesht një ngjarje që vjen nga komunizmi. Është rikthimi në vetvete për të parë një herë le të themi ato perceptim që kemi ne për identitetin tonë. Kohët ndryshojnë, jetojmë në kohë shumë të veçanta. Nuk ka pasur mbase le themi planetin përgjithësi, Europa dhe jo vetëm Shqipëria, pastaj përmbysje të tilla dhe derivate të evolucionit ose të emancipimit të shoqërisë me një shpejtësi dhe rrokullisje të tillë. Është jeta e individëve të vegjël në një republikë të vogël, po të influencuar nga një uragan i madh politik që shtyp le themi çdo lloj ëndre. Çfarë mbetet për të bërë, për të mbijetuar? Duhet të thuash që vetë është një gënjeshtër. Kjo është le të themi një farë mënyre për mua një histori universale e parë në këtë përmbështrim. Kështu e kam trajtuar. Dhe ngjarja bile fillon me New York, jemi në New York, vdes dikush dhe Jos de Cap në linjën kryesore është nga momenti i aksidentit deri në momentin e varrimit. Kjo është një ngjarje. Pastaj kemi shumë retrospektiv dhe tregohet çka ndodhi më parë. Në Shqipëri. Shu e kam prajtë. Dhe kështë edhe një pjesë të dytë në fakt. Sa shtetet tjera lëvizin pasaj? Jo, në Francë edhe në Shqipëri. Ishte në vazhdimësi dhe pyetja ime që kishte të bënte me këtë pjesën e a e mendon që duhet të vazhdojnë të punonin në këtë pjesën e filmave, flas për regjisorët e si puna jote pikërisht për të mos humbur këtë memorien kolektive për cilën jemi aq shumë të prekupuar të themi që na rikthen në komunizëm dhe në ngjarjet që kanë ndodhur atëherë në. Unë mendoj që do të thënë nëse kanë histori të këndshme për t'u treguar ose kanë gjëra që na bëjnë të mendojmë, patjetër që po. Ajo është një periudhë 4 dekada e diçka e historisë së një vendi. Duhet të eksplorojmë. Nuk mendoj që është bërë eksplorimi asaj periudhe. Jo vetëm në Shqipëri, por gjithë Evropën lindore e shprekur shumë pak. Njerëz kanë një lloj idiosinkrazie e shtyn atë si nuk duan ta prekin. Nuk duan ta prekin. Kanë një lloj, le të themi, pasi i duket si ko bajate, mund të jetë kjo ose mund të duken shumë gjëra që kanë një lloj zgjënjimi personal. Ka dhimbje brenda. Absolutisht po. Pjesën e të internimit nuk ka ndoshta familja në Shqipëri që nuk e ka provuar në një mënyrë ose në një tjetër. Absolutisht. Humbje në një të afërmi apo internim apo shumë gjëra të rënda. Mendoj që duhet të rikthehemi. Më duhet gjendur, po, duhet gjendur një, le të themi një formë të caktuar që të jetë edhe entertaining pak. Po. Që të japë një lloj dëshirë për ta parë filmin.
Edhe Breziri, se ok, Brezia e saj periudhe e shikon dhe për nostalgji, dhe diku, nostalgji, e hidhur të mënyrën se si vjen, janë është ndryshe. Është ajo pyetja famshme që gjithmonë i pyesin prindit kënga fëmia do më shumë. Në rastin e roleve, gjithmonë regjizori ka një rol që dashurohet pas atij roli, domethënë i rrin më mirë, i ka qejf, ti rrin më afër. Kush nga personazhet tash në filmin tonë? Very good question. Right. Këtu nga janë 3-4. Gjithë më ngurë vjetë muna për cilë 3-4. Okej. Personajë kërësor, besoj që është... E kam zjedhë së të tjilë, sepse batëve vete një formë njëre, një loj... Questi interesant. Do zbuloj gjora që nuk ja për të mene farë, dhe të shikoj dhe... E ndoj në këtë aspekt që më përqenë si personajë. Ato janë Bart, e ka trajtuar, aktoria Natalia Sanchez, është do nivel star në Spanjë dhe në Amerikë Latine, është njohur nga seriali Los Serranos dhe serialet të tjera dhe filma që a ka marrë pjesë, ose do mos për ato. Njihet gjithashtu dhe në social media, ose nga jeta jashtë ekranit, si bashkëshortja e ishburit të Ana de Armas. Ana de Armas është ajo që luajti i Merlin Boron, që është e dashura Ben Affleckut. Më thënë, ata janë në... Gjitha magazina Rose të Spanjës, dani rrugë, marrin foto, erdhi Shqipëri, ajo paritu në Shqipëri, da 2-3 intervista në Spanjë. Mbretin Tiranë po xhironte, fliste Ola. Ola është revista më e njohur në Spanjë për entertainment. Pata kënaqësi të takoj edhe unë në Tiranë bashkë me zotin Belushi që të dy patë dhe fola gjatë. E takove në Tallinë? Po, e takove në Tallinë dhe folëm gjatë në fakt. Është këmbyem edhe kontaktet, ishte vërtet një... Ajo është një aktore shumë e mirë, në fakt, unë e kisha dëgjuar, jeshtë dhe unë shumë e mirë. Merite shumë të ndaja për faktin që ke mundur të asilë Shqipëri, sepse... Si doj që tjetë në këto momente, ajo është në majat e produksioneve të veta për arshime më të kërkuarat, është në pjatës, pra dhe. Por është dhe vërtet shumë natyrë e thjeshtë, është një nga këto vajzat shumë tip, do me thënë, nëse mund të flasim këshu. Por duke u këthyrë pak të filmi, të nëna kozmonaute, sepse është shumë e rëndësishme për të kuptuar subjektin, qëfar përfajson kjo metafor, qëfar do të thotë nëna kozmonaute, pra një ëndër, shkëputin nga realiteti, deri ku shkon? Janë të dyja këto. Është një lojë ëndre, dëshira dhe tapsirës, the beyond, qëfar është matan. Unë e mbaj mundësit të tjilë. Ne kemi pasur, edhe kemi akoma njerëz në Itali, që janë kushërin të afert, dhe ata ishtë një gjithmonë se kuritonin matan. Ajo matan ishtë një apsire pa fund, dërko që ne ishim në një dhëmë të voçkër. Edhe këshu që kur vinë ndë njerë që vinë në Shqipëri, i takonim, i shikonim, duke është njerës normalet, tjerët e flisën me një Shqipe të vjetër. Mundësisht Shqipën e Elbasanit, atër që kanë me umë nga mrapa. Dhe dhjo, qa gjuhë është kjo? Pa ta këshu flisën. Edhe duke të mamë që njerës vinë nga një epokë tjetër, kohë tjetër, vënd tjetër, diçka krejt tjetër. Është traveling on time, si kur ke lutuar në kohë. Dhe për mua ajo është gjithmonë kam betur kjo ide, që njerës që largohesh nga Shqipëria, është si kur kalonin caqet e Kelper Belt, që quatë është brezi i Kelperit, që ke kaluar universit, ke shkot një këtjetër. Se cilë më ligjet e fizikës. A të përshdybe kam pasur unë dhe jam mundu të apërcjena për njërë. Dhe në fakt, duke patur para asysh një nga serialet më të famshëm që tani po jepet në Netflix, që është Chernobyl për shëmbull, në vetë vete, këj film ka një fabul të njësh me cilë suksesin më të madhë, nuk është se ka marë për kasin apo për realizimin, po për më tepër për shpjegimin e kse patologjisë së gënjeshtrës në vetë vete. Synon edhe filmi jotë në përmjet të skenari që të hynë këtë lojë psikoze të asaj botet të gënjeshtrë që i kryonin vetës, pra asaj patologjisë kolektive që ka kapur... E kam të ratuar këtë, duke marrë më tepë me individ, jo në formë grupi, po me individ të veçantë, dhe se si kjo gënjeshtër më vonë përdoret nga dikush tjetër, për të thënë të vërtetën dhe për të goditur individet, personajës kërësore. Pa tjetër, e përdoret unë këtë, base jo në një të formë si ata, është gjithë tjetër, është filmë i dhvoqëkër, dhe është tjeta... Një grupi njerëzës, po. Pra me nëshme shumë e psikologjin personale, dhe jo me, eko, okej. Qëfar synon të arish me gjithë që ke bërë? Ku do të shkosh në filmin? Do të qëndrosh në Amerikë Latine, si shte, do rrinë brënda kufive të Europës, do të bëjmë PR-in më shumë në Amerikë? Nga ana komerciale, një histori universale, normalisht duhet prek një treg dhe më gjërë si sa, le themi, lokal. Gjithmon, gjithmon, që së shtrektuar mirë, sigurisht. Nga ana komerciale, prapë, nëse flasim për zgjedhjen e castingut, pavarësisht se janë vërtet aktorë shumë të mirë. Mike Hoffman, excellent.
një nga aktorët më të mirë që kam parë, kam punuar, kam njohur dhe kam pasur fatin vërtet të ndaj, më thënë, kreativitetin me. Talenti i parë. Mike Hoffman, gjerman. Po. Aktor gjerman ka mbi 50 tituj, njihet nga seriale si Cobra ose seriali seria apo filmi quhet Max and CB, njihet nga një film quhet The Chess Player që është tash në platforma të mëdha. Ka shumë titull ai vet. Një aktor i shkëlqyer krahasueshëm me nga Loja, me Daniel Craig. Edhe nga Pame, po më tepër nga Loja. Jam fascinuar kur kam punuar me atë. Shumë i kënaqur, njëri shumë pozitiv. Kush është ai momenti që u fascinove kur u ndodhi me atë? Moment, po, një moment që Michael? Pa. Ai bëri një lojë në një nga skenat kaq fine. Bile me Natalin e ka pasur skena. Më ka emocionu. Gjitha jo qetësia ati buri në skenë, kur flet me atë për pikrës për një personaj, për personaj për Sorion, që është Rory Nunes, dhe ai nuk e di që ka përbal të bijen asaj, dhe i flet për që ka pas me atë. Pa e di që po flet me të bijen. Ai ka gënjur, i ka gënjur, i ka thonë që ka marrë bëj një intervist. Dhe në fund fare, kjo i ka thonë ka marrë vetëm për një kusht dhe ta kujty. Unë do t'jap të që atë dihun për atë, që se di njëri, me kusht që ti ndërgosh që ka ndodhë me atë, pas kështë nga unë. Dhe në fund fare, nuk i thot gjë fare, më qohet, palos gjonët i thot, ka vdeku për dje, bëhet varrin pas nese, mirë pash. A i ra qeli, bum, po të më... Kjo skena? E pash atë të shpyr, është mirë, është mirë, doli pas nga skena, e pash, a ju, doli njërës, kështë në vazhë fare. Dhe shi, një minut, më stëmë e njërës. I shkërqyrë, wow, që interpretim, më kalam pa mene fare. Plesim për të djelin që jeton në... Mike Hoffman, Gjerman, yes. Vazhdojmë të aktorit të. Steve Dozen, oh my god. Steve Dozen ka luajtur tek Hunger Games, filma me 100 milion dollar, ka luajtur tek Paper Store, ka bërë disa filma që janë me emër në Amerikë, po edhe në nivel ndërkombëtar. Një aktore e përkryer kinemaj, jo teatri. Kinemaj specifikoj se kanë një lloj mënyrë si tarojnë emocionet dhe si e mbajnë personazhin gjithmonë në mënyrë konstante, duke luajtur prapë me oscilacionet e caktuara sipas skenave. Ajo ishte e përkryer. Ditën në ekran, di edhe ku është kamera në moment, si ta luaj me aktorin tjetër, gjon ku ta mbaj tonin e zërit, e din ku e ke lënë ti montazhin me mendje. Një komoditet i jashtëzakonshëm. Po, për një aktor që ja vjen me shoqërimi. A ka pa ajo ka 40 tituj. Do të thonë, këto çfarë do të di këto. Kur kap dhe montazhin, domethënë. Do të thonë, tot e di si do ta montosh ti, ta ka thonë përpara. Më thëmë puna me ata, ka qënë ka që letë. Dy hapa para. Po, ishte i knasi të punohet si regjizor aktorësh e ata. Një knasi i jashtëzakonshme. Unë kam bje knasi, kam punu dhe me aktorët të tjerë, është rasti i Balduini, gjithashtu, pa i është kjo bigger than life. Hyna i në shëgjërimin, wow, ka hyrë një gjë e madhe. Po, edhe nga trupi është gogja, është 6-2, i thonë, një njëtë, 90, shumë i madhe, bukurosht, ka si susi lampa, dhe më të fiksof, wow, është magnetik, magnetik. Natalia pashtu ka një lloj lëvizje, mënyrë se si vjen në shëgjërimi e shikon atë të blen, për një sekondë të ka skanu, merret me ty tani me tjetrin, e di çfarë bën ti tani. Është përndër kështu me ka një dorë të drejtë për kontrollon gjithë ku janë. E jashtëzakonshme, ka një, më thënë, një instinkt për aktorit dhe njeriu që është rritur, sa e ka filluar që 9 vjeç. Që e vogël po në fakt. Që është rritur në shëgjërimi, që është një eksperiencë, më thënë, duhet të jesh shumë i kujdesshëm punon me këta njerëz, sepse krijojnë pole force të zakonshme, të jashtëzakonshme në shëgjërimi, që edhe mund të tik nga duart. Jam krenar të them që atë forcën e kam balansu. Jo, e kam balansu. Ka rritë, mëse është kryon e kujtë. Edhe ta dhe dhe që një përshqipje shumë të mirë në fakt për ty, sepse pa ta fatin të takoj edhe Baldwin dhe Natalia, që të dy dhe kam folur gjatë me ta rrët 2 ore gjysë më lidhje me filmin, ishën të impresionuar në fakt nga Shqipëria, nga ti, nga çdo gjë që kështë të bëndu me produksionin këtu dhe shumë entuziast për filmin që të qitë. Po si bërët bashkë, Adelja? Sa e vështirë ishte? $1 million question. Kujta 1 milion. Është historie gjatë, po për të arritur dheri këtu, mësër unë kam shumë vite që merem. Dhe jam në një vënd, një pozicion, ose punoj me njerës që kam një loj, dhe themi, network-u, kredibiliteti, të cilën një farë mënyrë edhe unë e përfitoj. Për atyre dhe për punës që kam për të vetë, du të thëmë dhe të. Producenti kërësor që është supervizori, John Grossman, është njëri që ka kontaktet e jashtëzakonshme. Më thënë, është pjesë e klanit të njerëzve që punojnë me Guy Ritchie. Ka kontakte me Dolph Lundgren, ka punu 2 herë me Dolph Lundgren. Miki ti ngushtë është regjizori i Rambos, Rambos parë, të 85-ës. Më thënë, plasin për njerëz që janë, në New York janë shumë fuqishëm. Deri avokatët që morën për filmin, janë njerëz që janë prime, më thënë, në A-list.
të gjitha detajet. Stefi për shembull është kontakti aty. E soli bërë një audicion, nuk kisha të tjera raste, më pëlqeu shumë, e thash, a mundet këtë? Po, tha, e soli në tavolin prapë. I më kemi shoqëri tani me Stefin, kemi nga 2 vite ca që punojmë me Stefin, dhe skenari është ndryshuar accordingly, më thënë duke bashkëbiseduar me këta aktore producent. Dhe që kemi arritur një formë caktuar. Ajo bile i ka marrë versionin e fundit të skenarit, ka marrë 90 orë. Duhet gjironte, dhe i ka ardhur një javë përpara, dy javë përpara, dhe kishte tekstin shqip. Edhe u stresu, ta o bëllo, pra një më do flasë shqip, si ta bëktu, e thashe, okej, bëjë në anglisht dhe pasaj e dublem, jo, jo, ta, shqip. Shqip, po, po, më thonë, morën diko në Shqipëri, që është akore, dhe ajo shumë e mirë vetë, dhe meret me zërin, e kam ndihmu e ka koqa, të jashtë zakonisht në shumë. Ato edhe vajzën e vogël, që të flisin shqip. Shqip. Dhe kanë folur shqip në film. Një pyetje e filmit vazhdohet në Shqipëri? Një pjesë mirë e filmit vazhdohet në Shqipëri. Dhe personazhet flasin shqip. Ajo, Tatu White flasin shqip. Një pjesë në Francë. Një pjesë është në Francë. Një pjesë në Amerikë. Një pjesë në Amerikë. Një skamë jo. Kemi tjetër pastaj. Kto janë? Tre. Janë tre lokacionet. Megjithatë ti përmendë gjithë kastën e aktorëve tuaj, por ndërkohë kemi Arben Bajraktarin, Dritçim Xhepa, Agent Beko, Claude Hoxha, më kujto këka, Rovena... Rovena Lule. Lule. Pra kemi aktorë të cilët shumë të mirë. Kam një pjesë tjetër në rëndësishëm, pa tjetër, sepse është pala shqiptare që bështet, le themi, historinë, janë dhe si casting. Beni ka një punë të shkëlqyer, po e njëjtë të skenarin dhe ngjarën që para 2-3 vjetësh. Është i pari që është zgjedhur bile për filmin. Arben Bajraktari. E njëjtë ka punuar me kohë. U lidh shumë mirë dhe me vajzën e vogël spanjolle, është aktore spanjolle. U lidh shumë mirë me ato dhe arritën vërtet me të një raport që duket që kanë një afri dhe jashtë ekranit. Është shumë e këndshme si punë. Për mua një revelacion, një, më thënë, zbulim për mua ka qenë në casting një aktor që quhet Neritan Liçe. Dhe është i fundit që është... Ato që është Neritan Liçe. Përse nuk kam punu ndë jemi Neritan, dhe nuk i kam parë punët për para, nuk e di. Më tha diku shiko edhe Neritan. E dija kush ishte, si emër, ma kishin folur. Oke, u përplasëm gabimisht. Unë për atërorë kisha dikë tjetër, e pash, u takuam gabimisht fare nga një rizor tjetër, si e mirë. E pash, më dukë si personajit, tash kam dëshirë të takuam i pa tjetër. E shumë gentleman, folëm pak, i tregojnë nga 2-3 gjora, më shpërgjigj tak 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 me ato gjëra që ai mendonte se si mund të ishin. Tash më fal, unë nuk do të bëj audicion tash, kam mos të punoj më bash. Dakor. Po, sepse Andi tani më e ka të qartë atë që do. E ka të qartë në mendje këtë fjalë. E ka ndërtuar përpara se ta mbaroj të gjithë. Më ka befasu për nga puna. Dhe ai ka një rol shumë të vështirë. Bene kishte ndërtuar personazhin sistematik, i disiplinuar, perfect. Kurse Neritan hyri me vonesë, e thash do ta mbaj dot ky. Dhe nuk i thash të vërtetën, që ti të përballesh me këta tre aktorë të huaj që kanë një metodë aktorimi çik të ndryshme, i thash mos e friksoj, pa e kuptoje. Ajo fut punës, kishte një javë të tërë që punonte pa pushim fare, e tha Andi unë jam dedikuar dhe çoj deri në fund. Dhe në shesh gjithë pasaj thjesht kam shijuar aktrimin e atij dhe më kanë thënë specifikisht të tre, Natalia, Majku, edhe Stef, tha, ua, që aktori, sa shpejt e soli roli. Benin pasaj ata anjinin për para. Dhe kur pandu në Eritani, tha, pasaj aktor shumë mirë Shqipëria. Është gjë e mirë. Është gjë e mirë. Ka. Projekte nga duan. Projekte pikërisht nga duan. Jo, fjodora nga gjithë kjo që dëgjova, dhe nga gjithë biseda që zhvilluam në studio, po i heqim e emrat frymën e Dirianës për casting që foli, për realizimin dhe shtetet që kanë duar dhe gjitha këto me radhë, kam vetëm një pyetje të fundit, sepse energjia që mbërthej është shumë e mirë, më duket shumë profesionale gjëja që po gatuhet, sepse kemi ftuar edhe të tjerë regjisorë dhe kemi dëgjuar domethënë për sakrifica dhe për se sa e vështirë është që të bëhet filmi dhe me radhë. Kësaj herë duhet sigur kjo aftësia e Delianës për të kopësitur gjërat e duhura dhe për të marrë kripën dhe erëzën e duhur për të bërë një gjë të mirë. Kur del në kinema? Gjithë të hyrje bërë. Do kemi një montaj të parë. Do kemi një prerje të parë, besoj për pak muaj. Kam një lajmë të keshë lidhë me kohën, pas taj më baska e prejrë se parë, që di që do t'i shtoj disa VFX, dhe më thënë efekte speciale që të bëndë gjitha në Amerikë, dhe ato më të marrë dhe një 2-3 muaj shtjere. Më thënë, besoj për një 6 mujor, 7-8, maksimum. Atere, ti bërë këtë pytën e fundit, në pytën e fundit duhet a këthejt e drejtori fotografisë, që është një aset i është zakonë që mi këti filmi dhe që nese përmëndëm do të fare këto apo jo.
Ja. E të fotografisë Mark McLean është operator i Black Mirror, episodit parë, Doolittle, që është me Robert Downey Jr. Ka një, le themi, numër titujsh të ndryshëm që janë filma e buxhet të madh.